Dy javë më parë, ju treguam historinë e Valbona Kazanxhiut, gruas nga Kuçova, e cila jeton në kushte të mirueshme së bashku me dy djemt e saj, Mariusin dhe Erionin. Ma vdiq burri në gjumë, që një mas kaloi, tërgjak burri. Kër ngita në mingjes, o ma qa ka babi, tha. Një tërgjak, ke qenë mami, tha shuna, ke mami në gjatë, tha shuna. Qa të rikoj motra njote, qa të rikoj motra. Valbona në Arofeo vështirësit e saj si krye familjare pas ju desh të merte frenat e jetës në dorë pas ndarjes nga jeta bashkëshortit. Ila të vejgjët, këtim të jaku, jaku po fle motra. Qiko shte sa tek motrës. A ty po fle? Ja, për kodë dy qunave në qo se zbeson. Quni këtu, a i tetri këtu. Për i ruaj natë se më iki. I kam nga shtëpia. I kam, me të pita me ndori, gjikur panë të jati. Si e toni? Ja, kush me jep një pijat gjithë, kush me jep do një gjep të ngrenë. A keni ndoj një ndim social? 100.000 lek po rroj, me kanache. Para se të ndronë dhe jetë po. Bashkëshorti juaj, ju keni pasur një mundësi financiare? Ku punon të në shpi? Mirë të 100.000 lek dhe aji, në kemë, pëse e kishte e dorën të sumur, e kishte të prerë. Dhe gjithë familja, po. Për para... Se a i të ndronë të jetë, mërë të gjithë se i 200.000 lek. Po. A ju dilin 200.000 lek për të kaluar muajnë? Po, a i mërë të jepë më shumë ilaqe për vete. Ndonjerë më i kërmendja, ndonjerë. Kushtet në shtëpinë e familjes Kazanxhiu i kalojnë kufit e imaginatës. Të tre pjestarët nuk e kam pasur kur mundësi të bëni një jetesë normale. Për ne, ishte thuajse i pa mundur qëndrimi me ta për një natë vetme. Ndërkohë që për ta ishte një sfidë e përditshme. Rëfimi një jetë e plot vuajtje arriti në zemrat e shumë shqiptarve dhe me njëherë disa për tyre i shtrin dorën për ndim Valbonës. Mjaftuan pak ditë që një donator anonim të gjente një banesë modeste për ta dhe të paguan të që eran për një vit. Tashmë, ajo së bashku me dy djemt janë sistemuar në një shtëpi të re me kushte dinjitoze. Valbona, mirë se gjeta në shtëpinë e re. Erdhët. Më bëtë shumë qefi dhe duhet falenderojmë në fakt donatorët që patën mundësin të ndimonit. Oj, sarmalit të rojnë. Valbona e shofë që shtëpia është e madhe në fakt, por nuk i ka të gjitha në fakt. Do bagu, fedua, qa do kjo shpia. Por, bamirësi nuk ishte një i vetëm. Të tjerë persona që na kontaktuan këto dit, kishin të tjera surpriza për këtë familje. Ne nuk kemi ardhur vetëm në fakt, po presim disa donator të rinj, që do vim për të kompletuar shtëpinë. Ata do sjellin lavatriçe, do sjellin televizor, do sjellin një sobë. O shiqir o zot. Që edhe ti edhe gjithë familja jote të kompletoj dhe të jetoni si gjithë të tjerët. Rofsh. Në fillim Alan edhe mua surprizë dhe nuk më thanë se çfarë do sillin, po do t'i presim bashkë edhe shpresoj të vinë me gjëra plot. E teksa prisnim që donatorët të trokisnin në derë, ne shfrytëzuam kohën të flisnim edhe njëherë me Erionin. Këtë herë, ai bëri një kërkesë për ta nxjerrë nga gjendja në të cilën ndodhet prej vitesh. Erion, përveç kompletimit të shtëpisë, ka diçka tjetër që ty të mungon, sepse nga rradha e kaluar ti më the që jam shumë i lodhur. Edhe kam nevojë për një psikolog. Ke nevojë për një psikolog? Pse, çfarë ndjen? Më thuaj. Ndjej stres edhe ankth. Stres edhe ankth. Nëse jesh një psikolog që mua më ndihmon, unë do jem shumë më njohës. Një kërkesë që vjen nga nevoja e këtij të riu për të ndryshuar stil jetë dhe të menduari. Janë të kuptueshme ngarkesat emocionale që e ka kaluar që nga fëmiria e deri tani. E ndërsa ne bisedonim me djalin, mbërritën edhe donatorët, të cilët sollën gjithë pajisjet e nevojshme për t'i dhënë shtëpisë së re pamjen e një banese të vërtet. Përveç ndihmës me gjithçka që ishte e nevojshme, bamirësit u treguan shumë të gatshëm të ndihmonin edhe me sistemimin e pajisjeve dhe mobiljeve të reja në shtëpi. Por nuk kanë mbaruar gjithçka këtu, sepse të tjerë persona i kanë siguruar Valbonës një pagesë prej 200 eurosh për çdo muaj në një vit. Siç mund ta shihni qartë edhe nga pamjet, kemi marrë një sobë, lavatriçe, frigorifer, televizor, edhe koltuqe të reja. Valbona, a je kënaqur? Shumë. Ju faleminderit. Zoti ju shpërbleft inshallah, zot. Shtëpi për një vit. Pagesa të garantuara mujore për një vit dhe pajisje dhe mobilje për kompletimin e shtëpisë. Të gjitha të dhuruara me dashuri nga persona anonim.
se cili nga ne, pak e nga pak, mund të bëjmë gjëra të mëdha. Rasti me këtë familje e tregoi më së miri. Shpirti i solidaritetit u ngrit përmbi çdo paragjykim dhe përmbi çdo institucion që shën në heshtje, pa reaguar ndaj varfërisë migjeniane të atyre për të cilët ka detyrim të kujdeset.